me ditë vlaznia me, ti e inja ata që shë janë, ata ti hargjitin krejt parat, se ata ta bankrotojnë, jo parambytyqin, paramizin ta bankrotojnë. Cili Ramez? Ramez Elkosin, e të sënë. 15.900, 16.100. Ku? Ku nona jame që ka janë mure këtu? O, Gjevri, për shëndetje. Për shëndetje, Bajram, që ka janë këtu? Qka Gjevri, që ka janë këtu? Po këqyrit dhe qka... E pse, Bajram, që shto po buash, kështë e pëllun, atën, po përda me më po budalun, e pa është duqen, e pareve në tavullin, në ngulis. Gjevri, asë e mirë dhe qka, kur gjës kështë të bo, kështë të shiku që ta? Ja, ja, shumë mirë jam, Bajram, nejse, qëre, në gjithë të pare, kia mu, minimumin e rogës ma jep, zdi që farë njeri je. Gjevri, shola së pomenon që do është ta me mshjef dishka prej teje. Se prajmë love, Bajram, aty, paret, mos muftofa për qka? Që mos muftof, Gjevri, se dita kush po hin piderës, ka mujt me i besimi, ajna fak prejnë, e si të mikish popore, të mikish marë. Po, vla mire ki, ku i borë Allah i le gjithë të pare. Shita dishka, Gjevri, e, rahmetlik jam kalon dishka i shita. Dukatin. Ju dukatin për dosen antike, se gjithmon kokë, si far budolle që këshyri me blesh, si far mëcihane, si far shkaravina. O, mire ki, e që po bojna me këtu pare, Bajram? Gjevri, e... Një bonës, diqka pak mu? Mas pari du të mu morë vesh, unë një dhe ti, që tu që i po, e, mos me full me kërkan. Ta man puna. Me bo me ditë vlaznia me, ti e inja ata që shë janë. Ata ti hargjitin krejt paret, se ata ta bankrotojnë, ju parambytyqin, paramizin ta bankrotojnë. Cili Ramez? Ramez Elkosin, e të sënë. A, ani. Falim derit, Bajram. Dyqe, Gjevri, ja. E qa du me botash me këtu tjerat? Gjevri, du me ble një kërë, një Suzuki 2000 kubik, me të knaq, kërë i mirë, nëri me këtë rota, e mirë po do këtë bal, e ishtrajt është, po. Ishtrajt? Po. Ishtrajt? Po, dhe po thamë është, ishtrajt se i mirë fort po do këtë. Kompore për me hongë lëpt, oj Gjevrije, plus kësojna du me ble edhe një televizor, për me po tupin. E qa du me bu ma atë vjetërën, Bajra? Me atë kutin e vogëla? Po. Më bërloko me gjujtë, po mi ka qarusët, të njetën të këshur atletikë, du me po për herë të porë futbol, du me po të pin Gjevri. Mirë, shumë, Bajram, pja bëjshë, vallohi, shumë mirë. Qëta është për një me, je boj forë, si qaj Ramizi. Si ko është Gjevrije? Si qaj Ramizi, dhe je Elkosit, a the vetë. Ah. Se banis po, dykire po, televizor të madhë. Qështë dykire, Gjevrije? Po, dy kjerë atë vjetrin edhe qëta të riu, në atë pe blenjë. Gjevrije, atë vjetrin du me shqit, e ku më thirë këtë djolin e migjës rahmetlis. A thashtë ja një majë latina pak, a i mirët me qëto shetë blenjë, shka ko me rota, a i shetë. I ko 4 rota shetë, i ko 2 rota shetë, majë bicikl me dhonë e shetë atina. Thashtë ja një majë pak atina, edhe për veti pse jo një mishë tjetër në zëpë. Ani, ani, ti këto puni dhe në mas mirë ti, Bajram. Shkoha me putrekën që dënë edhe kafet qes. Ku ku bre, Bajram, mo? Gjevrije, mas jazë për të modhe invalidit luftës. Alo, copat e bumës në kryi kam. Po, po, invalidi rajshëm. Invalidi rajshëm, i parajshëm, pare me hongër lëpt kena bo.